Të nderuar televizionistë, përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin Express për ditën e sotme. 10 milion turist brenda vitit 2023. Ti pyesje një vit më parë apo 2 vjet më parë zyrtarët më të lartë të qeverisë, por edhe ministrisë turizmit që merret me turizmin në vend, do të kishin rezerva. Por kjo shifër është arritur, të paktën zyrtarisht nga dje, dhe un kam në studio për të folur pikërisht për shkaqet, arsyet, por edhe pasojat e kësaj shifre, drejtoreshën e përgjithshme të politikave dhe strategjive turizmit në Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit, zonën Herida Duro. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Çfarë ishte ky vit që po lëm pas në raport me turizmin, një shifër e frikshme apo jo? Ishte në të vërtetë një shifër surprizë, por jo dhe e papritur. Pse e themi këtë? Sepse është punuar prej vitesh tashmë për të shtruar atë teren të cilin sot edhe këtë vit turistët në fakt e përjetuan me përvojën e tyre në Shqipëri. I cilësuar Shqipëria si një vend ende i pazbuluar dhe ende i pa prekur, nga të paktat vende në Europë për dinamizmin dhe për përvoja akoma unike të mënyrës përjetuarit, sidomos të turistëve të cilët e kanë ndryshuar edhe linjën dhe kërkesën e tyre post-Covid. E themi këtë sepse ata nuk janë më tradicionalisht të prirur për të shkuar drejt vendeve emblema të turizmit, kryeqytete të botës, të cilat nëpërmjet turizmit në një farë mënyrë kanë qenë edhe të njohur prej shumë vitesh dhe dekadash, por në fakt kërkonin të kishin këtë përjetim ndryshe. Dhe ne duhet të theksojmë që jemi të rrethuar nga këto superfuqitë turizmit në të gjithë rajonin. Është e vërtet dhe për fat mirë ky dinamizëm dhe kjo përvojë unike bëri që ne të mos ishim ose turistët mos ishin kalimtar të rastësishëm apo për pak ditë të themi për të kaluar në Shqipëri, por të qëndronin gjatë dhe të shkonin edhe përtej atij turizmi tradicional që deri më sot Shqipëria e ka patur prirjen të themi drejt turizmit detar ose turizmit të plazhit. Po çfarë i bëri që ndryshojnë këto sjelljen pas Covidit, post Covidit, se turma të mëdha ne nuk kemi, ne kemi grupe që vijnë vizitojnë Shqipërinë, po jo në një masë të menjëhershme në të njëjtën kohë. Ka një lloj konstanteje, por në grupet vogla, nuk është... Është e vërtet. Ka një shumë mëshmëri së pari e target grupeve ose e prurjeve të origjinave të ndryshme të cilat kanë prekur Shqipërinë. Më përpara kishim një prirje të caktuar nga vendet caktuara, nga turistë të cilët kërkonin një përvojë të caktuar në vendin tonë. Tashmë ne kemi këtë të shumëllojshme dhe të diversifikuar, qoftë nga origjinat, por edhe nga përvojat edhe paketat që ata duan të provojnë në Shqipëri. Dhe kjo për faktin sepse së pari Shqipëria po ofron jo më një sezon vetëm turistik dhe sezon plazhi, por ofron 12 muaj gjithë vjetor të diversifikuar në ofertë shumë të larmishme, po të larmishme jo vetëm në diell, në mal apo në lumej, të cilët i kemi jo të pakët, por duke thelluar gjithmonë më tepër përvojën e tyre në territor. Dhe sot jemi me mira oferta agroturistike me qindra dhe dhjetra festivale ndërkombëtare, të cilat po sillin dhe më shumë interesin edhe të rinve, të cilët duan të vinë të ndjekin këto festivale. Është turizmi eventeve dhe ngjarjeve konferenca. Një pjesë e mire institucioneve, qofshin publike apo private, po kërkojnë që të zhvillojnë veprimtaritë dhe ngjarjet e tyre apo mbledhjet e tyre vjetore shpesh herë në Shqipëri dhe kjo sa vjen edhe kërkesa është gjithmonë dhe më e ndjeshme. Por jemi duke ofruar mbi të gjitha një kalendar të unifikuar të gjitha eventeve, ngjarjeve, festave tradicionale, momenteve, po themi, të ofertës kulinare, e cila dhe kjo ka qenë një veçori e ofertës tonë. Nuk kemi turistik në produktin apo në menut që ne ofrojmë për turistët, jemi po aq autentik dhe po aq të vërtet, edhe kur jemi shumë herë më inovative dhe në kuzhinën tonë. Dhe kjo vlerësohet dhe theksohet që në Shqipëri, në Tiranë, po edhe kudo tjetër hahet mirë, kudo ku është shkruar, apo është raportuar, apo është xhiruar, filmuar diçka për Shqipërinë. Edhe këtu është rritur interesi, pra edhe mediat ndërkombëtare kanë luajtur një rol jo pak të vogël. Është e vërtet, edhe kjo do thoja që nuk ka qenë vetëm një surprizë, sepse të punuarit në shumë dimensione të ndryshme dhe në nivele të ndryshme, që ofshin këto pjesëmarje, siç ka ndodhur këtë vit, pjesëmarja e jashtëzakonshme e të qenurit në ITB Berlin 2023, për këtë vit për ne ishte një kartolin e prezantimi shumë dinjitos.
të tjera evente në Shqipëri, siç ka ndodhur festa, forumi ndërkombëtar që priti mbi 250-300 antar, persona, profesionistë të fushës dhe bizneseve të turizmit, por edhe politikbërësit më të rëndësishëm që sot janë aktorët kryesor, të cilët në një farë mënyrë japin drejtimin e dur të politikës turistike në nivel edhe më rajonal, edhe më global. Të gjitha këto evente e kthyen Shqipërinë në një qendër, dhe një qendër për cilën në të cilën u fol shumë. U fol këtu sa herë ne ishim mos i eventeve dhe politike. Ju e kujtoni dhe i keni drejtuar vetë shumë nga këto evente, samitet caktuara, mbledhje të niveleve të krerëve më të lartë të shteteve të ndryshme, ishin të gjitha këto kartolina të cilat thirrën fort në një farë mënyre që Shqipëria nuk ishte vetëm e gatshme me natyritë bukurore të saj, ndoshta edhe me oferta të ndryshme apo me aktivitete të ndryshme argëtuese apo zvajdhise, por mbi të gjitha është e gatshme që të pret çfarëdo lloj niveli nga i më i lartë edhe deri tek megjithatë ka një debat të përhershëm, cilët regjistrojmë si turist, kush janë turistët apo vizitorët? Si krijohet kjo shifra e 10 milionçit? Ka një nocion të qartë organizata botërore e turizmit, cili do vizitor apo person i cili viziton një vend ndryshe nga ai ku ai jeton në përditshmërinë e tij, quhet turist. Të tillë janë edhe diaspora jonë, të tillë janë edhe bashkëmbësit tonë nga Kosova, Malizia apo Maqedonia e Veriut. Të gjithë këta janë pjesë e asaj atij kalkulimit cili përbën 10 milion turist. Por pavarësisht kësaj, ata nuk kanë munguar asnjë vit, edhe në vitet e kaluara kanë qenë treguesit shumë të lartë dhe shumë dinamik të prezencës së tyre, sidomos në sezone verore apo në sezone më të përqendruara të turizmit në Shqipëri. Por fakti në fakt ka treguar që gama e njerëzve dhe origjinave nga cilët ne kemi pritur turist ka qenë shumë herë më e zgjeruar. Kemi patur një rritje të madhe dhe të konsiderueshme dhe nga Finlanda, nga Kina, nga Turqia, janë vende të cilat për arsye të ndryshme apo nga Spanja kanë det, kanë turizëm shumë të mirë, kanë ishuj shumë interesant, siç është edhe rasti i Greqisë apo dhe i vet kroatëve, të gjithë këta kanë qenë në fakt një rritje konsiderueshme, kanë pasur tregushtje zakonshëm këtë vit. Kështu që kjo tregon që në një farë mënyrë ka një kuriozitet dhe një kuriozitet të ndryshëm nga shumë vende të tjera të rajonit. Izraelit dhe malajzian do të konsiderohen ndër më egzotikët, për vin për historinë apo vin për nuk e di, kuriozitet. Ka tregues të lartë që vizitojnë qendrat e turizmit e trashëgimisë mbi të gjitha ose qendrat UNESCO-s, qytete të cilat kanë shumë veçmëri të asaj që ofrojnë, kanë muze të veçantë, kanë qytetin e tyre apo kalan ku qytetërimet e vjetra kanë një ekzistencë të pamohshme, e të tjera e të tjera si këto, por një tendencë re është edhe sportet e aventurës outdoor, mbi gjitha hiking, bicikleta, xhiro me bicikleta, apo zbulime të tjera në territor, në mënyrë që në një farë mënyrë ata kanë qenë aktiv, kanë jetuar me përvojën, kanë jetuar me produktin lokal, por dhe me komunitetet lokale. Dhe gjitha këto, në fund, kanë etiketuar si gjithmonë Shqipërinë, atë që neu na ka veçuar, ndoshta do të thonë, e themi këtë një zërshit, deri diku që mikpritja, apo hospitaliteti që kanë shqiptarët ndaj të gjithë të huajve, kjo është mënyra më e veçantë. Pati vetëm suksese për të veçuar apo pati edhe çështje problematika të cilat duhet i riparojmë, t'i bëjmë më mirë? Pati sfida. Çdo ditë ishte një sfidë më vete, shumë turistë sjellin edhe shumë pasoja, të themi. Pasoja në informalitet, në përgjithësi, pasoja në mjedis përsa i përket pastërtis, apo kushteve të cilat, ndoshta jo të gjithë turistët janë aq të ndërgjeshëm, sa ta lënë vendin ku ata vizitojnë po aq të pastër apo po aq të rregullt sa që gjetën. Kështu që këtu ka pasur masa përforcuese dhe Ministria e Turizmit ka pasur një ndërhyrje specifike në disa qytete dhe në qytetet më të rëndësishme ku ka dhe fluksin më të madh turistik, sidomos sezoni veror. Por, jo vetëm Ministria nëpërmjet forcave të saj në pastrimin e territorit dhe vijës bregdetare, por mbi të gjitha institucionet patën një bashkëndim të jetë lartë. Ishte Ministria e Arsimit me emergjencën kombëtare prezent në çdo vend ku kishte flukse të rënduara turistësh, ishte policia e shtetit, kanë qenë policitë bashkiake, vetë lokalet, po themi pushteti vendor lokal, ka qenë në një aktivitet ditë natë të pandalshëm për të mbajtur dhe për të kujdesur për mbajtjen e këtij sezoni të gjatë turistik tash. Ja, shërbimet dhe krau i kualifikuar mbeten, le të themi, thembra akilit, kam përshtypjen unë në raport me masat, me flukset turistike.
arim t'i përbalojmë do të na çfarë na lind për mirësuar vitin e ardhshëm? Shohim diçka pozitive, ajo që në fakt shifra dhe treguesit tregojnë se 50% e forcës punëtore janë të rinë nën moshën 35 vjeç. Dhe kjo na bën të besojmë që potencialin e kemi, por e kemi ende pak jo aq aktiv sa do duhet. Me sjelljen e vëmendjes, që jo vetëm si një sektor ekonomik dhe potencial i njohur tashmë dhe i vlerësuar, por edhe mbi të gjitha si profesionet caktuara, të cilat nuk janë vetëm në një sezon të caktuar apo në 2 muaj të sezonit veror, mundësi punësimi, por janë kontrata afatgjata dhe do t'jenë të tilla në kohë edhe më të qëndrushme. Kjo ndoshta do t'i bëjë ata më të vetëdijshëm që të zgjedhin profesione të cilat shkojnë drejt profesioneve të turizmit, menaxher hotelesh, shërbyes, ndihmës kamarier, guzhinier, të gjitha këto profesione kanë filluar të kenë vëmendje më të kujdesshme, qoftë nga ata që punësojnë në rritjen e pagesave dhe të kushteve të punës për gjithë këtë target të punësuarish, por mbi gjitha dhe një vëmendje edukim mbi gjitha. Të punosh nuk është turp, dhe të punosh gjithçka është nder dhe... Me gjithë, meritën kryesore du t'ja njojmë larmishmërisë që vëndu yn ka një distancë shumë e shkurtër nga deti në mal, po edhe ajo çfarë ne ofrojmë shumë e madhe. Me gjitha të, a bëjmë ne sa duhet për ta mbrojtur këtë larmishmëri? Këtu kemi një model suksesi dhe në fakt unë do doja ta nënvizoja këtë model. Ky është modeli dhe ajo që ne në fakt na dha një ishte si një xhevair i këtij viti për gjithë sytë botës. Ishte Vjosa me shpalljen e saj park kombëtar. Dhe jemi në fakt i vetëm lumi i fundit i mbetur i egër në Europë, të cilën në një moment të caktuar qeveria shqiptare me një kujdes shumë të veçantë i dha mbrojtjen e saj duke e quajtur park kombëtar. Po nuk mbaroj me kaq. Të gjitha komunitetet dhe kjo bashkëtesë e bukur, qofte ekosistemit, të cilin e mbart në mënyrë të padiskutueshme ky lum në të gjithë shtrirën e territorit të saj, por mbi të gjitha dhe bashkëtesa e komuniteteve të cilët kanë qëndruar atje, e gjithë organizatave dhe në veçanti organizatave ndërkombëtare të cilët e kanë në motiv dhe në lejmotivin e tyre kryesor mbrojtjen e natyrës, por gjithmonë në harmoni dhe në bashkëtesë të plot me komunitetet dhe mbi të gjitha duke promovuar produktin, sa mjedisin, po aq edhe ofertën që mund të ofrojnë të tilla. Njëra anë është shpalle, po anë tjetër është mbajtja, dhe kjo është më e vështirë ta ruash. Është një territor shumë i gjatë, mbi 250 km në gjithë gjatësinë e tij në shtrirje, po edhe lumenjt anësor apo gjithë komunitetet, si do arrihet të menaxhohet? Ka një plan konkret qeveria? Patjetër, ka një plan menaxhimi i cilin i do të bashkërendoj të gjithë aktorët. Dhe kjo është ajo që unë në fakt cilësova që në parantezën e këtij diskutimi, nëse të gjithë aktorët nuk do të vendosin të qartësojnë pozicionet e tyre, qoftë nga mirëmbajtja, qoftë nga ndërtimi, qoftë nga promovimi, edhe nga mbi të gjitha pasurimi e shumë produkteve dhe përvojave të cilat ofron ky territor i madh, dhe këtë gjë nuk do ta bënte e vetme as ndoshta një ministri pa asnjë politikë e caktuar qeveritare, nëse nuk do të shkojmë të gjithë në një segment të vetëm, të angazhimeve që do ndërmarrim, dhe ky është momenti që të gjithë këta aktorë në fakt e kanë treguar këtë bashkëtesë të bukur edhe këtë plan organizimi afatgjat, i cili do të sjellë patjetër një tërheqje shumë herë më të lartë se ajo që ka ndodhur deri më sot me gjithë shtrirjen e saj. Po e kontrollojmë dot, e mbajmë dot në kontroll, e ruajmë dot edhe fizikisht, ose duhen forca, duhen njerëz, kam përshtypjen, është një gjatësi shumë e madhe. E vërtet është, duan shumë energji mbi të gjitha, duan shumë forcë edhe e mekanizmave të atill të cilët i shkruajnë, i bëjnë të zbatushme, po dhe të monitorushme të gjitha ato që ndodhin. Në fakt, politika nuk do tjetë, politika strategjike dhe fokusi, nuk do tjetë vetëm mirëmbajtja e këtyre që kemi. Ne duhet të thellohemi në territor, të thellohemi dhe të zbulojmë zona që ende nuk e kanë treguar potencialin e tyre. Dhe Shqipëria ka ende shumë nga këto. Ka nisma sa qeveritare, po aq edhe private, të cilat kanë nxjerrë në një farë mënyre në pa zona të caktuara, kjo për arsye të infrastrukturës, apo të aeroporteve të cilat pritet që të zhvillohen në spotet e caktuara të Shqipërisë. Ne kemi aktualisht flitet për një marinë
të portin e Durrësit, flitet për aeroportin e Vlorës, kemi projekte të cilat shumë shpejt do të jenë në jetë dhe do të bëjnë të mundur që turisti të shkojë sa më afër destinacionit dhe destinacioneve të tjera për të eksploruar. Kur e dëgjon kështu, duket sikur do ketë një boom të madh 2024, më tepër se sa 10 milionçi i 2023-shit. Ka një parashikim se ju jeni me jo me frikë, po me rezerva në raport me parashikimet, po gjithsesi një shifër. Ajo që na ka vendosur para ridimensionimit të politikës është që të mund kemi turistë shumë herë më cilësor, që qëndrojnë më gjatë dhe që shpenzojnë më shumë në Shqipëri. Edhe këta quhen high-end turist. Por që nëse ne ofrojmë këtë paketë turistike të nivelit lartë edhe të gjithë shërbimeve të niveleve të tilla, për ne do të ishte arritja e një qëllimi të përbashkët shumë herë të mirë. Nuk pretendojmë të ulim apo të ngrem, nuk është një qëllimi vetëm kapja e numrave apo mbajtja e numrave apo rritja e numrave të tjerë. Ideja është dhe qëllimi është ai vetëm që njerëzit të mund të kenë përvojën maksimale në të gjitha dimensionet që Shqipëria ofron. Unë jam dakord që shifrat nuk kanë qëllim vetvete, po sa më shumë rriten zero tek milionat këtej, rriten edhe zero tek eurot që lihen në vend. Po duhet një balancë e kujdesme mes këtyre turistëve që ju thoni të klasit lartë apo që lënë dhe shpenzojnë më shumë këtu dhe pjesës tjetër turizmit në masë, si do funksionojnë kjo, se kjo do kërkon strategjit mirëfillta? Është e vërtet, aktualisht ne jemi duke punuar për strategjin e re. Bashkë me strategjin e re, i gjithë kuadri ligjor përfshirë ligjin e turizmit, së bashku me gjithë kuadrin tjetër në ligjor që është në bashkëveprim dhe ministri tjera si ajo bujqësisë apo ministri të tjera me cilat preken dhe ndërveprojnë shumë mirë sektorët, janë duke u ripar si emergjencë e nevojës që ka lindur prej këtij fluksi të madh dhe këtij zhvillimi të madh që turizmi na tregon. Pra fluksin e kemi këtu tashmë duhet i përshtatemi dhe të marrim masa. Duhet i përshtatemi me gjithë mekanizmat për të lehtësuar procedurat, për të krijuar një klim shumë herë më të mundshme për të bërë investime në turizëm dhe investime të qëndrueshme. Investime të cilat tërheqin turistin jo vetëm në sezonin veror apo në bregdet, po ta tërheqin atë edhe në zona malore, edhe nëpërmjet mekanizmave dhe infrastrukturave të cilat ju ofrojnë atyre edhe kushtet për të patur një turizëm dimror, siç mund të jenë skit apo zona të tjera ku mundet të zhvillohen natyra të ndryshme të turizmit, qoftë turizmit outdoor, qoftë të turizmit elitar. Kjo që ju thoni më bën të kuptoj që po shkojmë drejt një zgjerimi edhe më të madh të sezonit turistik. Kur e nisim dhe kur e mbyllim sezonin apo e kemi tashmë vitin turistik? Ky vetëm tregoj që nuk patëm një përfundim të sezonit. Kishim tentuar në vite të flisnim për një sezon më të zgjatur, e vendosnim atë dhe në limite apo në letra apo në rregullore apo në udhëzime të caktuara ndër qeveritare, por këtë vit ky limit u te kalua. Flitemi përpara për 15 shtatorin, për 15 tetorin në vite të tjera. Arritëm të vendosim 15 nëndorin si përfundimi një sezoni të gjatë turistik që fillonte që në mars, në prill dhe mbaronte në nëndor, por në fakt shumë qytete dhe bregdetare këtë vit treguan që turizmi malor e kishin shumë herë më atraktiv edhe se sa ai veror. Të tilla janë qytete të cilat ne i kemi vënë, kanë krijuar fshatin e tyre të Krishtlindjeve. Kanë patur pasqyrim në media ndërkombëtare si Saranda ishte një surprizë. Kjo ishte çudi, jo surprizë, domethënë po. Dhe nuk është surprizë vetëm e ditëve të Krishtlindjes, është një surprizë e çdo fundjavë tashmë të dhjetorit, por edhe të janarit. Shumë zona të tjera, qoftë veriore, me apo pa dëbor, qofshin në favor apo jo i kushtet klimaterike, tregojnë se kanë një rezervime afat gjata për muaj të tërë. Një pjesë e mire e strukturave akomoduese, këto janë të dhëna të gjitha të marrë nga Unioni Turistik dhe të gjithë aktorët dhe agjenci turistike në vend, na tregojnë se për vitin që vjen, mbi 90% e strukturave akomoduese janë të prenotuara. Kjo tregon që kapacitetet tona që në këtë moment tregojnë se janë të rezervuara dhe të kontraktuara nga agjencitë. Megjithatë ju do të vijoni si ministri të merrni pjesë në panajiret, siç është ITB-ja, por edhe ta thërrisni këtu. Në fakt, po punohet me një strategji të veçantë edhe për këtë.
janarin e nisim me një prezencë të jetë veçantë, aty ku është zemra e energjisë dhe turizmit në Spanjë, në fitur të Madridit. Do t'jemi përsëri me një stand zyrtare, ku Shqipëria përfaqësohet me Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit dhe Agjencinë Kombëtare të Turizmit. Do të kemi takime me organizatën dhe do të jemi bashkë me organizatën botërore të turizmit, ata kanë selinë e tyre atje. Kështu që do të jemi bashkë në disa prej aktiviteteve më të rëndësishme, panele, konferenca, pjesëmarrje dhe përfaqësime të niveleve të lartë. E bëjnë vende të tjera këtë përfaqësimin me shtetin, me nëpërmjet qeverisë në të tilla panajire, në të tilla. Ju e dini tashmë, Shqipëria ka marrë vërtet një spot të rëndësishëm. Vetë organizata botërore e ka cilësuar brenda aktiviteti 2-3 herë Shqipëri në mos të parën, të dytën, përsa i përket flusëve më të larta të destinacioneve turistike. Të parin e Europë, pak muaj më parë. Në një farë mënyre, kemi qënë edhe për ta, kemi qënë prijës të një modeli të kuruar mirë, të prezentuar mirë, dhe kjo në fakt ka bërë që të gjitha prezenca tona të deri tanishme, por dhe ato që do të pasojnë, si që do t'i dhajti ITB 2024 me një pjesëmarrje me një stand shumë herë më të madhe këtë vit, pretendojmë që të shkojmë së bashku me operator turistik privat, por mund të kemi dhe një surprizë tjetër dhe këtë jemi duke elaboruar, do të shkojmë sërish, jo vetëm në nivel destinacioni si Shqipëri, si nivel vendi, por edhe si nivele lokalitetesh dhe rajonesh, të tilla siç janë qytetet, por edhe në nivel biznesi, sepse të treja nuk do të bënin pa tjetrën. Ka rënë ajo teoria e turizmit rajonal, e turizmit mes 2-3 vendeve, pra e një pakete rajonale, për shumë Shqipëri, Maqedoni, Kosovë, apo dhe tashmë po fokusohemi tek rajone të posaçme, po flasë, po për më një emër, për të mos i mbetur qefi tjerëve, për shumë, Kolonia, nuk e di. Janë cilësuar, është bërë një studim shumë i kujdesshëm për këtë në fakt, dhe të falenderoj që vure theksi në këtë pyetje, është bërë një studim i kujdesshëm, jemi këshilluar në mënyrë analitike dhe faktike se çfarë sjell mbrapa një prezenca në një panajër, qoftë me kontrata, qoftë me promovime të mediave të huaja. Prezenca e Shqipërisë është shumë e rëndësishme ndjen në panajire, atje ku është niveli më i lartë i botës, të themi, apo i sipërmarrjeve, apo i njerëzve profesionistë të fushës. Dhe ITB-a është i padiskutueshëm, i pari në vend. Targeti tjetër për të qenë në Madrid është përsëri një fushë tjetër, edhe një target tjetër, prek shumë herë më tepër Amerikën Latine, por edhe vende të tilla si natyra tregtare, po themi që ka ky panajër. Me që më përmend Amerikën Latine, jam habitur ku kam ndeshur turist brazilian në Kruj, domethënë është interesojnë ata më tepër për kulturën se detin e kanë, dhe ata nuk e kanë problem, po interesojnë për këtë pjesë. Janari i kaluar tregoi që muze dhe vendet e trashëgimisë kulturore, gjitha sajtet e trashëgimisë kulturore patën një nivel shumë klart të shifrave të tyre dhe të vizitorëve të tyre. Po çfarë duhet të riparojmë me urgjencë për vitin e ardhshëm? Çfarë na ka lindur si nevojë që nuk duhet ndodhë më? Nuk e di. Shkojnë shumë gjëra në paralel. Ashtu sikur se janë sipërmarrjet pozitive, inovative, mënyra e duhur e të bërit promovimit të vendit në kanalet e duhura, në vendet e duhura, por edhe me një prezantim shumë dinjitos. Nuk mjafton kjo, jo vetëm në nivel qeveritar, që patjetër gjitha investimet sot fokusohen dhe kanë kthyer sektorin e turizmit në një investim në një sektor me prioritet ekonomik. Mbi të gjitha, të ardhurat që i vinë vendit janë të dukshme si për komunitetin, si për njerëzit që ofrojnë shërbimet e tyre, hotelet, shtëpit, bujtinat, Airbnb, të gjitha llojet e strukturave janë sot pjesë e këti fitimi të themi që i vjen në vëndit, por mbi të gjitha, kemi filluar të besojmë shumë më tepër edhe vetë. Dhe unë këtu do të nisja dhe këtu do të doja të përfundoja intervistën, në kuptimin e asaj që është e rëndësishme sot që të kuptojmë se vëndi jonë vlen. Dhe vlen kur dhe ne e apim një kontribut, se cili në... E kanë kuptuar tashmë gjithë aktorët që turizmi mund tjetë lokomotiva të rejse ekonomisë vëndit? E kanë dhe në skajet më të larkëta të Shqipërisë, ka njerës që me devotshmëri shumë të lartë edhe me një zemër shumë të madhe, e bëjnë dhe e bëjnë shumë mirë. Pa tjetër që të gjitha rrugët dhe të gjitha infrastruktura e nevojshme
duhet të krijohet, e gjithë klima e biznesit, e pushtetit vendor, e pushtetit qendror, janë të gjithë aktor dhe pjesa pararoj e zhvillimit. Por nuk mund të bëhet nëse bizneset të parat, ata që operojnë dhe që e bëjnë turizmin në të vërtet, nuk do të ishin përsëri në të njëjtin qasje dhe në të njëjtin piknisje me operatorë. Zonë Duro, më falenderoj që ishe me mua sot në studio. Ju falenderoj dhe unë për intervistën. Ishte Rida Duro, folëm për turizmin dhe 10 milion turist, një shifër e parë, arritur më parë, ishte Express për ditën e sot, me ju le takim nesër në të njëjtën orë, bashkë me Ruta Kofshin.